Si ditë e plot ai shtjelle, merr edhe erë për mbi atë dhe. Një emër gjergj e kish si djellin, tjetrin si hënën Skënderbe. Dy bri dhe jo kës bi krye, emne me vjetër e qudi tirshën zme. Sigur ta dinte që me zbirve, dy perandor do të godiste. 24 luftë bëri, 24 vdekje theu. Qka mangut linte ditën Gjergji, plotëson të natën Skënderbeu. Pas vdekjes është strati u ndan, në mira varre ata ushtrin. Gjithçka të shumë të aje pati, të vetme kish veç Shqipëri. Si ditë e plot ai shtjelle, merr edhe erë për mbi atë dhe. Një emër Gjergj e kish si djellin, tjetrin si hënën Skënderbe. Dy bridhi e kish mi krye, emle me vjetër e qudi të shume. Sigur ta dinte që me zbrirve, dy perando do të godiste. 24 luftë bëri, 24 vdekje theu. Qka mangut linte ditën Gjergji, plotëson të natën Skënderbeu. Pas vdekjes është strati u nda, në mjera varre ata ushtrin. Gjithçka të shumë të aja e pati, të vetme kish veç Shqipëri. Kush nuk e di Skënderbën që nderojti më ndrem, dhe sot nga armët e tia kullon thjesht trimëria. E di njerëzi e tër, atë zot ç'pun ka bër. Kurit Skënderbeu, shpat trimave u jepte dar. Burra të veshu në hekur dhe luftar të pjekur, qishin në luft kaluar për mbi kuajt harbuar. Kur hiq me kordhët të pret, qishte si pendëz e let, por si pjepërin e priste në vdekje pa ndjeri kliste. Njerin e kalin e qante të dy më katërin dante, mirësin e trimërin me mendjen e urtësin. Tati zoti njeri kurrë se ka pasur në një burrë, vet ati burrë e trimishte edhe shokët që kishte. Si Tanushi me Uran e Mojsiu me Hamzan, si Maneshi e Muzaka që hidheshin po si flaka. E si Lek Dukagjini, si Përlati e Mardhini, Zene Bysha, Araniti, Gjon Koka qish si Astriti. Kont prens, mbretër e të tjerë, burra të vlerë të ndjerë, që në trima të vërtet nuk u bën në rop në jetë. O po po që kanë luftuar e qpun kanë punuar, sa mbretër e prënshen janë të madh Skënderbem. Zun udhën e urtësis, ishin larg marrëzis, madhërit nuk i donin, po kishin vëllazerin, se qasnin djallëzin. Pa lan emër për jetë, zotërin të vërtet. S'kishin ata thashe thime të këqia e të rëme, donin gjithë më vinder dhe kombin e Skënderben. Kush nuk e di Skënderben që nderojti më mbën, e sot nga armët e tia kullon thjesht trimëria. E di njerëzi e tër, atë zot ç'pun ka bër. Kurit Skënderbeu, shpat trimave u jep ta da. Burra të veshur në hekur dhe luftar të pjekur, qishin në luft kaluar për mbi kuaj të rdavar. Buriq në prerte të pret, qishte si pendëz e let, por si pjepërin e priste në vdekje pa ndjeri kliste. Njerin e kalin e qante të dy më katërin dante, mirësin e trimërin me mendjen e urtësin. Dati zoti njeri kurrë se ka pasur në një burrë, vet ati burrë e trimishke e në shokët që kishte. Si Tanushi me Uran e Mojsiu me Hamzan, si Maneshi e Muzaka që hidheshin po si flaka. E si Lek Dukagjini, si Përlati e Mardini, Zene Bisha, Araniti, Gjon Koka qi si Astriti. Kont prens, mbretër e të tjerë, burra të vlerë të ndjerë, që në trima të vërtet nuk u gumu rop në je. Po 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 që kanë luftuar e qpun kanë punuar, sa mbretër e preshun janë të madh Skënderbem. Zun udhën e urtësis, ishin larg marrëzis, madhërit nuk i donin, po kishin vëllazerin, se qasnin djallëzin. Pa lan emër për jetë, zotërin të vërtet. S'kishin ata thashe them të këqia e të reme, donin gjithë më mben dhe kombin e Skënderben.